Në shkojmë drejt për së drejti në Ballç, në këto momente të kuzina e përpunimit të naftës, apo e njohur nga gjithë si rafineria e Ballçit, aty ku naftëtarët janë në ditën e 9 të grevës tyre të urisë, gjendja shëndetësore edhe psikologjike sigurisht që është e rënduar. Valbona, të përshëndes, është Valbona Davidi, në lidhje të drejt për drejt. Përshëndetje, Juli. Përshëndetje. E të flasim së pari për shëndetin dhe pastaj për reagimet e tjera. Gjendja shëndetësore si është? Është duke u përkeqësuar. Ditën e sotme stafi mjekësor i Spitalit të Ballçit ka kryer vizita dhe monitorim të gjendjes shëndetësore të grevistëve, ku ka konstatuar se gjendja është përkeqësuar edhe më tej në ditën e 9 të grevës së urisë. Madje u është kërkuar naftëtarëve që të transportohen drejt Spitalit të Ballçit për të marrë serume, gjë të cilën nuk e kanë pranuar, ashtu sikurse e kanë deklaruar edhe më herët. Grevistët nuk pranojnë të shkojnë në Spitalin e Ballçit për të bërë serume, por kërkojnë që ato t'i bëjnë këtu. Në fakt ashtu ka ndodhur për gjatë këtyre 2 ditëve të fundit. Por ditën e sotme rezulton se Spitali i Ballçit ka marrë një urdhër nga i cili u kërkohet grevistëve që të marrin ndihmën mjekësore, kryesisht serumet dhe trajtimin mjekësor për tensionin e lartë të gjakut në spital. Gjë e cila nuk është pranuar, me rezultatin që sot, deri në këto momente që flasim, grevistët nuk kanë bërë serume. Janë në gjendje të tillë shëndetësore, saqë mjekët kanë kërkuar që të nisin me njëherë të ushqehen, sepse pavarësisht serumeve që mund të marrin, gjendja është në nivele të tilla që mund të shkaktoj probleme të parikuperueshme. Valbona, kush e ka dhënë urdhrin që të mos u jepet ndihmë aty ku janë, por të shkojnë drejt spitalit? Kush e ka dhënë urdhrin? Po zyrtarisht urdhri është dhënë nga drejtoria e Spitalit të Ballçit, komunikuar për mjekët e Spitalit të Ballçit dhe është komunikuar këtu pranë grevistëve nga mjekja e cila ka bërë edhe ditën e dieshme vizitat dhe ka kryer vizitat për grevistët ku ka bërë edhe serumet. Pra ditën e dieshme u lejuan që të bëhen serumet, por me sa duket ka një urdhër që kërkohet që grevistët të transportohen në spital. Këta të fundit nuk pranojnë të transportohen në spital për shkak edhe të frikës ndaj koronavirusit, duke qenë se ka zëra se në Ballç janë konstatuar gjatë orëve të fundit persona me koronavirus, gjë që do të dëmtonte kauzën e grevistëve, sepse në rast të infektimit të mundshëm të ndonjë grevisti do të prishej greva. Kështu që ka edhe një ligj, Valbona, që prej fillimit të kësaj greve. Që ta keni parasysh, nuk e di në komunikimin aty, me qenë se ti komunikon edhe me Spitalin e Ballçit. Ka një ligj në Shqipëri dhe në gjithë botën ku thuhet që nuk i refuzohet ndihma mjekësore askujt, kudo qoftë ai, qoftë edhe në rrugë. Bluzat e bardha janë të detyruara të shkojnë dhe të japin ndihmë. Normalisht. Duket qartë në fakt. Prandaj duaj po ta them këtë për ta sqaruar kush e ka dhënë urdhrin, sepse di që është e kundërta, di që aty ku ka një grev, ku ka një protestë, duhet të jetë ambulanca në dispozicion dhe mjekë në dispozicion. Patjetër, në fakt, edhe nga eksperienca e grevave që janë zhvilluar, jo vetëm me naftëtarëve, por dhe grevave të tjera të urisë, kujtojmë këtu grevën e banorëve të Zharzës për para disa vitesh, ndihma mjekësore është ofruar në mjediset e grevës dhe nuk është diskutuar një gjë e tillë. Duket qartazi se ky është një urdhër thjesht për të penguar apo për të detyruar naftëtarët që të shkojnë në spital, gjë të cilën ata nuk e pranojnë, Juli. E kuptoj. Ndërkohë, përveç pjesës së shëndetit, çfarë po ndodh në ato që ne mund t'i quajmë negociata, ato nuk janë negociata, se s'ka të tilla aktualisht, por për reagimet. A ka pas në një lloj reagimi nga ana e asaj që mendohet jetë kompania që administron uzinën? Apo edhe nga shteti? Duke ju referuar komunikimit që kam patur pak më parë me kreun e sindikatës, që është një nga grevistët këtu në mjediset e grevës, ka patur reagime, por jo zgjidhje. Ka patur reagime nga personazhe dhe zyrtar të politikës, por që nuk kanë dhënë zgjidhje. Ndërkohë që kreu i sindikatës në emër të naftëtarëve u ka kërkuar politikanëve të cilët kanë zgjidhjen dhe kanë mundësi të japin zgjidhjen, që mund të jenë zyrtar të Ministrisë së Energjetikës
por edhe vetë kryeministri Edi Rama e ka ftuar publikisht në deklaratat që ka bërë pak më parë që të vinë këtu dhe të diskutojnë zgjidhjen me naftëtarët, duke thënë shprehimisht se dyert janë të hapura nga ana e naftëtarëve për të gjetur një zgjidhje, e cila mund të jetë edhe negociuar normalisht, pra mund të jetë një zgjidhje e cila nuk është kategorike, por që mund t'i bëj të paktën të japë një shpresë naftëtarëve që të dalin nga greva dhe të vazhdojnë më pas të gjejnë zgjidhjen në bashkëpunim me autoritetet. Valbonat, falenderoj. Faleminderit edhe për këtë raportim. Shpresojmë që të ketë një përgjigje dhe të ketë një zgjidhje sa më shpejt për naftëtarët e Ballçit, të cilët u bën vite tani që vuajnë mungesën e pagave dhe paqartësinë se si do të vazhdojë puna e tyre.